Nossa! Ok, mirë. Tani, dashumi që përveç ditës gruas apo festës mësuesit, sot ka diçka që më gryen nga brenda edhe ndjej si dhimbje shpirtërore, por edhe si dhimbje fizike. Është një dhimbje që mund krahasohet me atë të lindjes një fëmije. Tragedia ka ndodhur dhe ka goditur rënjit e emisionit ton. Po, po. Nuk ka vdek njëri, jo. Është më keq akoma. Let vi ajo, Kevina. Sotë? Pse mu? Janë të vërtet ato që thonë lafe lartë e poshtë? E ma lutë të një fare, kuptonë, s'kam fare lidhje me atë personë, dhe më thënë. Jo, mi, sekundë, nuk, bajlesht, nga nuk po flasë për atë, se mos më flasën për dy gjëra, po flasë për ato lafet që ti do ikësh në Itali. Po nga miku gjithmonë në Itali. Po, po thonë që ti do ikësh në Itali dhe nuk do kthehesh më këtu në Xing, do më thënë. Po, të iki një herë, pastaj shohim. Si shohemi? Do më thënë që nga e vërtet. E, mëj vajzë. E, po tani edhe unë duhet të ndjekë ëndrat e mia, Ermal. Po që ëndrash, se kuptoj. Unë të kam rritë me këto duar, të morëm, kam dhënë gji me këto duar. Okej, okay, gji nuk kam dhënë, po kam rritur, edhe mbi gjithat kam rritë edhe fansat në Instagram, followersat në Instagram. Nuk besohet, Kevina, që ti do ikësht dhe nuk do jesh më mes nesh. E gjithatë, unë dhe stafi, sidomos dy montazhierët që njërin nga ata ka rënë dashuri me ty që ditë në parë që ti erdhe, kam përgatitur një video që ne ta mbajmë mend Kevinën ashtu të qeshur, lozonjare, të gëzuar. E ndjekim Kevinën. Tani është momenti i asaj. Ajo që gorzhdon qenin mashkullore para ekranit. Përshëndetje, unë jam Kevina Kthella dhe kjo është intervista ime 60 sekondshe për Prive. Yes.
sa njeriu që është. Megjithatë, neve nuk do ta lëmë kaq lan të mirën e Kevinës, sepse siç e shikoni, sot është hera fundit që do ta kemi Kevinën në emision si të punësuar, se patjetër që Kevina është një personazh që do jetë her pas here në emisionin ton si e ftuar, do vish do ulesh si koltuku, si e ftuar në Afrika. E sigurt që do ikësh Kevina? E sigurt. E sigurt. A mund të themi se ku po shkon, se mos don njerëzit se do shkosh për shembull te Ora News? Do iki në Itali. Në Itali. Në Milano. Në Milano. Diçka e bukur po më pret. Po. Nëse gjithë ju që keni mundësi të shikoni kanalet italiane, do t'ju them vetëm kaq, do ta shikoni shumë shpejt në një kanal të fuqishëm italian. Mosi Po pritani se ne nuk kemi vetëm këto videot, se ne kemi disa video që do të transmetojmë tani, të cilat nuk i ka parë askush, sepse këto janë off records të Kevinës. Okay. 3, 2, 1, go! Publiku! Big Market. Dhe fësot. Pra, vërë të ti se vjeme i qeshëm, se për i dhëtë. 3, 2, 1, go! Big. Pa, nuk e bëjt të të burë, se ndjenë që të shë. Big Market, dhe fësot më zërpiz në radhës. Po, ti, se për i dhëtë, se për i dhëtë. Ma, se ma bëgë, se më gjithë më, ma, zërpë. Me një staff të kualifikuar dhe certifikuar, ndërkontarish mbi 100. Falë. Merë me qërë, si gjithë me do t'i qka tjetë. Po mbite me qërë se po me doja t'i qka. Fani nuk isha këtu kërkoj ndjesë. Pse më ka përdor mua jo e? Pse që tha jo k***? Mas për të lafën nëse është një fëmijë vogla të të skemë. Gjagji, mos e t'gjok të të keqen gjagji, se jo të shkojnë ferë. Në qoftë të se, nuk ishe mundësi që të shikoje gjithë shka presja. Të raf presja, po qo. 3, 2, 1, go. Dhe i përdore shto e ti. Jo. Se po e thua, thjesht po të nga trore malin, po ti pra, si për që kjo pjesë. A ti ka do ti do atë të dashën ati. It's not okay. Përë ma jo të bje hako të ty. Po si qame dhe u këtu dhe shive ti, apo po po. Mos flisë në ju luta, më falem i derit. Me qovë... Përë ma si të... Qa pëndonë të tu? Oh my god! Do bësh vetëm pytjen. Përgatit Vidjen se se mbaj mandë. Sa ti mandë? Qëfar kongo të... Se përnë gjithë mandë, me tretën fillon. Qëfar kongo të vjen dërmend, dërmend... E, o Lori, bëj dhe jërë. Se s'po më vjen, mo. Quando voi due litigate, cosa vi dite tra di voi? No, non era questo. Ok, gati. Ja, një sekundë. Hajde, zemra. Zeme, mu po flisje? Po, hajde, pra, hajde. Po prit se kam arru pytjen. Tu më pari më të mirën të ndë. Se të bukuria ime për mua. E, këtë e tha bukë, këtë e tha për zë... Me duar së kiti ka. Nuk ka nevoj klasë.
është me vërtet një puntatë shumë e veçantë kjo, sepse nuk e ka ndodhur të bëjmë asnjëherë një gjë të tillë. Po tani dua të them unë dy fjalë për Kevinën, sepse edhe pse ti po largohesh. Do bësh çaj pra. Jo. Apo do mshash. No, no. Dua të them diçka të vërtet. Edhe pse ti po largohesh në mes sezonit dhe unë duhet të të hedh gjysh. Ah, kjo muzikë. Si? Jo. Duhet të të hidhja në gjysh. Por unë tani duhet të them se për këtë vajzë është e pamundur që të kesh ndjenja negative. Sepse ju nuk e dini që Kevina është një njeri super pozitiv dhe unë tani duhet të falenderoj nga ana ime dhe gjithë stafit për gjithë kohën që e kishim kolege. Dhe mund të them me bindje të plot që unë kam fituar një mike të mirë tani. Dhe unë të falenderoj që ishe pjesë e jetës time. Dhe tashmë ne do jemi dy miq që do urojmë njëri tjetrin për vitin e ri. Kevina! Mund të them dhe unë ti gjëra. Po, pisë të ashtu të flasi Kevina. Atëherë. Po. Dhe unë të falenderoj të shumë për mundësinë që më ke dhënë. Dhe jam dhe unë me të vërtet shumë mirë njohëse për gjithë shka që ke bërë për mua ti dhe gjithë staf i Zingut. Edhe duhet të falenderoj dhe gjithë njëri që më kanë bështetur. Pa ti edhe Kevina. Ti do shkosh, po, ama mos harro, si që themi ne gjithë, ta bësh atë shqiponjën ku do që shkosh, ta bësh ne që t'lihemi krenarë, e tjerë, e tjerë. Tani, me lotët e Kevinës, duhet bëhë dhe një lajmërim për të gjithë vajzat që janë si Kevina, të gjata, të bukra, të mira, të talentuara, që din të qeshin dhe din të silen. Në që se duan të vinë dhe të provojnë që të zënë vëndin e Kevinës, po ja unë bajti, klikoni ke faqja ime Instagrami tek bio dhe plotësoni formularin që të merrni pjesë në audicionet për vajzën që do të zëvendësoj Kevina. Kevina, të duam shumë. Edhe unë. Suksese Kevina! Dhe unë jam gati tani. E, mos ikse, do bësh dhe pyetjen për Gridën. Ta ja. Mos ikse tani. Them që ta hiq këtë gjën që kam veshur. Të zbarosh ti çfarë është kjo. Veshja. Vetëm mos u kthe nga kamera. Mirë. Jemi gati për të pritur të ftuarin e radhës. Përshëndetje miq, jemi në 8 mars, kemi ardhur për të bërë një surprizë për një nga punonjësit e DPN1-shit. Ajo nuk di gjë, e ka emrin Dave. Dhe besoj se do t'i bëhet qefi tani. Dave, si je? Mirë. Ne kemi marrë leje nga drejtoria, e do të marrim ty që tani, edhe do të shkojmë në një vend për të bërë një surprizë. Faleminderit. Do vish me ne? Patjetër. Shkojmë me Dave. Okej, okay, Dave, tani do na tregosh cila është dhurata më e bukur që ke marrë për 8 mars. Dhurata më e mirë është që unë jam bërë për herë parë nën me djalin tani. Jo, do me thënë, sot ka ditëlindje djali jot? Pa. Shumë bukur, tani për ditëlindjen e djalit, ne duam të të marrim dhe të të bëjmë një surprizë tjetër, sepse ti e meriton, Dave. Faleminderit shumë për ju. E kemi marrë informacion që ti je një nga punonjësit më të mira. Faleminderit, të rrofsh. I ma vetë flokët shumë të kapur atje, apo? I mbaj se jam punë. Jenë punë? Jenë punë. Po këshu i lëshon vazhdimisht? Po, kur ka nëjë rast kur shkojmë dhe i dasë, ma nëjë për qef, kur dalim dhe i herë rrafë. Jo, kam fjallën, je qeflia, apo nuk futesh ke kjo zonë? Ke qef, du më thënë, ta mirë mbash vetën? Po, për qef, po, po, sa kemi mundësi? Po, kur ke qef, kur ke qef. Po. Urdroni, zonjë, urdroni, urdroni, urdroni. Duam që Daven ta bëni një yll kinemaje. Superstar! Nuk kam qenë jetën time ma gëzume. Ja, ma mos ka futët. Dhe këshërëm nga ju njërë si ju. Kam gjenë pamen sot për ju. Po, prisës ke pasi gjëti. Kur të pjasin këtu... Ju falim dhe një gjithë gjithëve. Hapi që kësa shampanja, dhe që i grylle shtrydhet, ku janë grylle shtrydhet? Do trajtoj sot si princesh. Se është kjo emri Dave? Dave ma ka bu, babi mund da goca. Si ishim goca shumë. Dave, mund da.
që mos lini ma t'lim qëmë. A sa bukur, do me thënë, erdhe ti edhe unë datë. Pa, da, unë lini vla pas meje. Mos, ndoshta babaj jot ka pas atë, është aji sapuni, ka pas sapunin e ta ka vënë emrin e, është një sapun dave. Por da, s'ka po jëmë. Ndoshta. Nuk ma në Armenia, se s'ka pas me atë kohë sapun dove. Jo, ka pas, dove. Por ne, jo, po, po shukyrë të që s'ta ka vonë duru. Atëherë, na duhet që Davja të mos ta shohë veten gjatë procesit të transformimit. Davja, tani, po të, do të lëmë flokët, do të krefim flokët, do t'i presim flokët, do të bëjmë tualetin. Çfarë t'ju doj zemra tani? Po, do të bëjmë thonjt. A mund t'i shoh pak thonjt si i ke duart? Ja, ja. Mirë, si pas kë ke si Davja? Si me lopatë që punon? I do nga ato të thonjë të gjata fare? Si dëni jo, unë nuk nërhi. Imagino që ato bëhet nesër me ty. Davja, me 9 Mars. Rëmalo, mos ma humë lopaten. Hajde, Davi, hajde, hajde, ullu këtu të shi. Të pëlqen shampanja, Davi? Me pëlqen. Gati? Mos u tërëm, Davi. Zonjën e rume, urdroni, gëzuar të të marsin, edhe të troj djali e gjithë kalamajt, burri. Rafsh, me gjithë ju gëzuar, gjithë stafi, pashi marsi gjithmonë. Në cikë mërë malin, se mos e marrin kod të emisionet e tja të klanit. Zinë Nërmalin, i cili është një prezentusi mërkullush. Gjohen. Dhe në mbanë gjithmonë mërthuj para ekranit. Yes. Tani, do bëjmë flokët, do lëmë flokët, do t'i krefim, do t'i presim, dhe pastaj, do bëjmë tualetin dhe do shkojmë të zgjedhim një super fustan për ty, që ti jesh një zonjë, që gjithë shoqjet e tua do e kenë zili. Jam Termali sonë, të më shiko. Kur vjen pjesa masazhit? Në bas lajës. Në bas lajës. Një masaj për Davën. Zuar qëtë. E pa besushme. Një lumë shinduar. Zërët e të marsin. Gjithashto. Nuk jam rëgullu në herë ka shbukur si sëtë. Jam shumë, shumë e lumë tërë, një lumë shinduar. Ja pra, kjo ishte ajo që bëm për Davën. Po kujdes. Qa transformimi Davja. Përveç saj, ne eftuam në studio Davën, sepse duham t'i bëjmë edhe një dy dhuratat vogla. Zënë zëtrinë, një prisni një nga punojset më të daluara të dëpër në një, Davja! Wow, wow! Shishi, me lopatë, ma jepë nga lopatën? Nuk ma humbesh lopatën. Nuk ta humbi gosë, po ma jepë se ta ma humbesh. Do ma marrësh, do ma qesh në këte shpitate, pasaj ku ta marrën? Nuk ma leshon lopatën, okej, Davë. Ma jepë se ta ma humbë. Mund t'i bërë në një duar zokiti e kësaj zonje të mrekullushme. Mund t'a afrohet në këtu, Davë. Ate, duke shumë bukur, ta gëzosh fustanin. Edhe unë t'farenderoj shumë që ishe pjesë e emisionit tonë. Dhe kjo ishte një formë se si Xhing Mermalin të uroj e ty 8 Marsin dhe në përmjet teje edhe të gjithë punojnësve të dëbën e njëshit që e mbajnë Tiranën të bukur, të gjelbëruar, të pastër. Shumë faleminderit. Por, atë, përveç kësaj dite të lezetshme që ka lëve dhe besoj se më e bukra do të vi kur ti të shkosh në shtëpi që të shofësh impaktin e familjarve, ne duam të të bëjmë edhe një dhurat simbolike, por që nuk është edhe ajë simbolike, është një set, është një kosh me produkte të Ray Jones,
Nga World Flex do marrësh një super dyshek dopjo. World Flex ta bën këtë dhuratë për 8 Marsin. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Fantin shumë World Flex. Shumë faleminderit. Dave, unë të uroj gëzuar 8 Marsin, një të lumtur gëzuar edhe ditëlindjen e fëmijëve e djalit. Do shihemi në puntata të tjera. Gëzuar. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. E për qiellin Dave, ta sjellum këtë. Ta sjellum këtë. Ta sjellim. Mirë, tani jemi gati për të pritur të ftuarin e sotëm. You have plenty money, 1922. You let other women make a fool out of you. Why don't you do right like some other men do? Get out of here, get me some money too. Oh, why don't you do right like some other men do? Dhe banda e Zingut. Olimpia, you look good. You look Thank very you. Good. Thank very you. Good. That's I truth it. You. I faith you. Okay. Okay, Mish, dua të bëj një gëzuar tani, sepse në studion ton ka ardhur një birë, është bira Kaon, e cila ka qenë një nga produktet që unë kam bërë reklam para që kur kam qenë portokalli. Gëzuar, Mish! Ka një hapje shumë të lezetshme, që nuk duhet hapse birash, gëzuar me birën Kaon. Bira juaj në çdo dalë një faleminderit Kaon. Gjithashtu duhet të kujtoj se Golden Eagle, miqtanë të Golden Eagle, miqtanë të Golden Eagle, shpërndajnë për familjet në nevoj, 50 lek për çdo kanoqe të hapur, shkon për familjet në nevoj. Bravo, faleminderit Golden Eagle. Gëzuar. Okej. Okay. Jemi gati. Kujdes, zonjat në rume, tani do vi shpjegimi në fjalor i shprehjes femër e suksesshme. Është një nga politikanët më të afta dhe më të bukura që kemi. Ikte Olimpia tash se do vi ajo këtu. S'mund rini bashk. Zonja dhe zotrin, mirë prisni, Grida Duma! Yeah. E shikon, që avash një zonja të rume. Falimderit shumë. Falimderit. Bravo, bravo, falimderit zonja të rume. Më bërë gjeloz. Po, mos janë që këshu nga këto protestës të. Se të shumë zjarë brënda. Grida mirë se erdhe. Se ti dyshon që ka zonja ka ishtë bugra në protesta, po jo? Tashi, mos më bëti pyse
është mund dalësh edhe që s'jan. Lere, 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 lere. Shiko, mos më bëj ti pyes. Mida, para se të fillojmë, duhet të them që këtu ke një pijë energjike Golden Eagle, këtu ke një birë shqiptare, ka on, mirë se erdhe. Unë të falenderoj për mirë pritjen. Mund të ti hap unë që... Edhe për mikë pritjen. Që të mos duket si kur po kursejmë edhe... Po nuk është fare populiste, kur unë them që energjin e marë këtu. O, sa bugë. O, mos tjaj. Ja, i fitove. Ja në këto... Janë këto triket, janë sa, si thuan, teknika që përdoren për të fituar turmën. Për pëse i bërë duar, sigur i me shtiza. E bërë shusi me kachavit. Me kachavit, okej. Grita, më falë që po të them në publik, po jesh shumë e bukur. Nuk e kuptoj, po pëse ndjesh keq kur thua gjërat mira? Jo, jo, po të sesit duket njerëzit këtu në Shqipëri për shumë, kër i thun... Kur i thut dikujt në një vajzë për shumë, e, sa e mi që e, dukesh, je yll, yll i satan! Nuk para prisins, nuk prisja këtë nga ty sigurisht, por që femrat Shqipëri janë pak konservatore në lidhe me pritjen e komplimentave. Tani ti mësove si shumica atyre që flasin për problemet e tjerve jo të vetës, se unë me ty para disa vitesh, kemi dalë me Ermalin, para disa vitesh në... Në një rrug të Durrësit, diku në Te Volga. Kur kandidoje për kryetare bashkije. Edhe unë mendoja që isha unë populore, po ishte një të merri madh, se u afruar gjithë gjimnazi, Ermal, do la mbravësh. Kështu që ti... I kësa shkala majtë. Ligjoj të. Kështu që ti nuk i ke këto probleme. Unë jam e bindur që shumë flutra ngrihen kur ti thua e shumë e bukur. Falendi shumë. Po jo në rastin tim, të kuptoj. E di se fiton gjithmonë. Po, a me ndonë si ndikohen votuesit nga pamja jote? Se edhe Basha për shumë është gogja i lezeshen, po sikur s'po i hecën shumë me... Si ka hecë shumë e votuesit? Pse, si ka jetur, në 2011 është besoj, është i pari që e mori bashkinë e Tiranës në mënyrë spektakulare, kështë që në këtë kuptim, ke dhe ti me mori shkurtër të një. E dhe a spektakulare nuk e mori se... Ke dhe ti me mori shkurtër të një. Mori 10 e ke fjallën. Mori 10 e ke fjallën. Tani, andikohen të kun. Po se ti duhet pyetur, nuk e ti Ermal varet, në qofë se pyet për shëmbull... Vajzat 20, 25, 30, besoj që nuk i kam kunder. Sepse për zonjat 50, 60, si kam fare. Nëse mund tjetë edhe e kunder ta, se femrat mund të bëhen gjeloze për ty edhe nuk të hapin votën. Ka kaluar... Se thonë shtriga, sa e bugu që është edhe nuk ja japin votën. Qiko, ka qënë edhe e o periuda, po pastaj unë bjetova dhe thamë s'kemi që i bëjmë. A bezdiset shu që flasin shpesh për shumë, ja, filloj biseda jonë për pamjen, gjithmonë. Flasin shpesh për pamjen, ndoshta ndonjëherë më shumë se sa për politikën, ose për të qenurit politikane. Jo, flasin për të dyja, por unë mendoj Ermal që kush e ka bërë Zotit bukur edhe gjithdoj gjithë bukur që nga ka dhënë Zotit, t'i knaqemi, t'themi falimderit, se gjithë shka tjetër është efekt ansor, edhe... Absolutisht, kushdo që ka një gjithë mirë për ta jetu mirë dhe për ta bërë jetën më të bukur, ta jetoj plotësisht dhe ta jetoj plotësisht. Po, oke. Po që, unë po t'kisha këtu dashej, nuk do t'i thosha, a mundohesht t'ishi bukur, apo mundohesht që t'bëhesht simpatik e këshu. Ti mundohesht të dukesh bukur, kur shkon t'akon njërës, apo e ulli që i ka të nivelin e bukuris? Kur bën në jetë publike... ke shumë dyshim se kush është veprimi dur, apo kush është mënyra se si duhet pareqitesh më mirë. Edhe, ka pasur momente në cilat kemi pasur njerës edhe këshiltarë që në thonin sa më thjesht, sa më pak bukur, kjo ishte fushata 2015-ës, edhe unë u vesha shumë thjesht, një moment të këtur. Gjynaf. Mos të pëmbua që nuk e mbajt e vetën. Prit, po pra fare, jo vetëm aq, po madje kur bëm disa foto Ermal, unë nuk isha vën kur perla një edhe në time, nuk i kam qef, kam tjetër loj bizhu e qef. Edhe më thanë, më tip Hillary Clinton, ja, Hillary është këshu, qik më...
edhe dola pak sa nga vetja. Dhe një moment caktuar në këtë tendencën për të bërë gjithmonë më e thjeshtë dhe më pak e dukshme, më qëllon të shkoj në një nga fshatrat e qarkut Durrësit, domethënë. Dalon njëra nga ato gratë aty dhe më thotë kështu: "Kaq e shkurtër që ke ti?" Oh. Kaq e? Kaq e? Po pse ndodhi kjo? Ajo nuk më thoshte dot gjë tjetër, ëh, se kush e di, nuk isha dhe në pritshmëritë e saj në atë moment, po kam përshtypje normal që nëse njerëzit të pëlqejnë për një format të caktuar, që sidomos për njerëz që kanë dalë në publike edhe në ekrane, kanë fiksuar atë pamje tënde dhe presin atë pamje tënde jo më pak. Po pra, zgënjesh, dhe çdo ide për të dalë nga vetja dhe për të qenë më pak, nuk besoj që i shton askujt, për ndryshe shton artificialitet. Shumë ka pasur nga ata që kanë thënë që nuk është avantazh të jesh estetik në publik. Pa diskutim që ka një problem, do me thënë duhet të dish të mbash edhe të mbash një format të tëndin, por unë mendoj pastaj që nga lashësia deri sot, e bukura, tek e bukura ndalohet edhe shikohet, pastaj gjykohet. Mirë, do të ndjekim një konferencje, kemi përgatitur nga ato konferencat që dim vetëm neve të bëjmë të Grida Dumës. Zonja Duma, mos keni filluar punë të re tani që nuk jeni më deputete? Kemi dëgjuar fjalë që keni filluar ktheheni vonë në shtëpi, apo është thjesht jeta notës? Që pas orës 12, unë kam qënë brënda. Do vazhdoni t'i bëni dis repereve si Tajna, Arina e tjerë? Shumë e vështirë të mbash motivimin ku ti e kupton që përballesh me hiqin. Është hiq. A mendoni se e bukura bëri gabim që i fshehu sekretin e saj gjesurit? Bëj pjesë tek ata njerëz të cilët mendojnë që mund të ndodhë një gabim një herë, por nuk duhet gjykohesh gjithë jetën për të njëjtin gabim. Ky parfum i përgjithshëm që ka atë aromën si vanilje përzier me sheqer që përdorin zakonisht njerëzit, si ju duket? Kam vënë re që çka kanë pasur gocat dhe çunat rinj aty afër, ishte helmus në nivelin e fytit shumë i keq etj etj. Po për rrymën tallava, çfarë mendoni? Ndërsa këta marrin miliarda dhe qindra miliona, populli zhytet në varfëri. Zonja Duma, më ka ardhur një letër dashurie. Mendoni se më ndriti fati edhe mua? Siguroj që është tjetër gjë është ta lexosh realitetin në letër, tjetër gjë është ta prekësh realitetin me dorë. Na ka ndodhur, mua më ka ndodhur plot herë që jam ndodhur përballë palës tjetër, e kemi lexuar, e zez mbi të bardh, e kemi thënë që ky është realiteti dhe më një herë na është mohuar. Studio, jemi me Mishtan, me Birën Kaon dhe me Golden Eagle. Dhe sigurisht me një zonjë në rume. Zonjë në rume. Sigur nuk shkon shumë fjala zonjë, se dukesh më shumë zonjush. Ishte kompliment, Grida. të thashu? Nga që i ke më të lartë të tjera. Kam lexu një artikull dhe artikulli ishte për femrat e forta, kishin rrjeshtuar disa gjëra që e bëjnë femrën të fortë. Artikulli është anglisht, kështu që është i vërtetë. Do të thënë është i drejtë. Po ti është në anglisht, është i drejtë, ku e kam, po. Një femër e fortë, thot artikulli, tani unë dua të bëj pyetjen që a je edhe ti kështu. Një femër e fortë nuk... Ti vetë mendon njërë, po. Jam apo se jam? Po prit pas, unë do të themi për qa si sillet një femër e fortë. Një femër e fortë nuk harxhon kohë duke u ankuar. Ti si je me ankesat? Kujt ja qan hallet për shkak? Kujt ja qaj hallet? Ankohesh shpesh? Është për të menduar në fakt kjo, a ankohem shpesh apo jo? Për gjërat vogla ankohem shpesh. Domethënë, nuk jam as pak e rehatshme te gjërat e vogla. Domethënë, mund të acarohem për gjërat vogla, por gjërat të mëdha mbaj pafund. Një femër e fortë sfidon veten. Ke bërë ndonjë shërt me veten? Jo, absolutisht. Jo. Se dhe madje kushdo që më thotë që duhet ta kishe bërë kështu, s'duhet ta kishe bërë ashtu. Kam sot, ndoshta është çështje etape, moshe dhe eksperiencë, sot kam një qasje komplet tjetër. Çfarë ka kaluar
ka kaluar është bërë meri më të mirën, mos e kthe kokën mbrapa fare dhe me veten tënde pa i thënë tjerëve gabimet, se s'ka nevojë të dinë gjithmonë dobësitë, reflekto duke e dashur veten shumë dhe thuaj që atë gjën mund ta bëja pak më ndryshe, po çfarë ka ikur ka dashur Zoti ti ashtu, mos e kthe kokën mbrapa më dhe vazhdo. Move on. Move on. Një femër e fortë menaxhon vetë financat e saj pa u mbështetur tek asnjëri. Absolutisht po. Kur ka mundësi. Por që të ketë bekuar Zotit, të kesh një partner me para, ku më gjen? Po kur ka mundësi. Është më mirë, gjithmonë. Po kujdes vajzat e laçit. Si kujdes. Ato çunat e laçit kanë disa mundësi. Ja, ja, nuk nesër, mos tani. Sa shumë ton, nuk i thiti. Ja, po s'është tani kjo, s'është, nuk është ashtu. Unë mendoj që mirë qenia në një pas një normaliteti, të tepruar nuk ka nevojë njeriu ta ketë sepse i humb shumë kuptim jetës. Dhe ti dhe këtu nuk jam duke bërë as pak politik të majt, të tipit që s'duhet kemi. Të kesh shumë fenomeni i fëmijëve të përkthelur nga të pasurit shumë është një nga fenomenet më të këqija, është po aq problem sa po të jetojnë varfëri. Që njeriu duhet të përpiqet që të ketë një lloj standardi jete që e bën atë njerëj, padyshim që duhet të ketë ambicien që të jetoj mirë, të jetoj me një standard caktuar mirëqenie dhe të ndjehet me dinjitet për veten e vet pa diskutim. Dhe padyshim unë mendoj që avancimi më i madh i gruas është avancimi ekonomik. Pa asnjë dyshim. Independent pavarësia ekonomike ditën që e ka plotësisht veten në dorë për të pasur dy para të vetat dhe për të shpenzuar për veten, për fëmijën, për shtëpinë vet si di ajo, është absolutisht një bot tjetër. Dhe do ta ketë. Faleminderit shumë. Unë e morët një dozë mesazhi për optimizëm për 8 marsin. Tani, ti nuk je më deputete. Po unë pse të thira tani këtu? Ti e di. Po, ti qofsh do me fal. Më fal, po. Kam një pyetje që nuk është për ty, po në qofë se mund të kesh një informacion. Luli, pse nuk vjen tek emisioni im, se kam një 2 vjet që e ftoj dhe nuk vjen. Nuk vjen. Luzim Basha nuk vjen tek emisioni im, kam ftuar disa herë. Ti nuk gjen ai gabim të vetja? U mendova nuk ka gabime fare. Nuk ka gabime. Edhe ti nuk po ke sherr me veten fare. Jo, unë nuk e di pse nuk vjen. Si pse nuk vjen? Ndoshta ka që kam ftuar Ramën disa herë. Aty e ke qelbur fare, Xhanon. Aty e zhytur thellë. Por unë ja kam bërë ftesën të hapur publike, disa herë kam marrë në telefon, kam shumë mesazh. Nëse si të qoftë, ai kur të doj e ka hapur emisionin tim. Tani, kthehemi tek ty. Nuk të dridh dora, nuk të drodh dora kur firmosa atë mandatin. Që e doje mandatin. Ëh? E di si ishte? Jashtë oborri i partisë ishte mbushur me mbështetës partisë demokratike, sigurisht, për irë të vërtetës, do me thënë, është nuk ka ndodhur në jërë, në historinë e politikës suaj, se është presidenti parë një lënje mandateve në grup në këtë mënyrë e tjere tjerë, sakrificë në disa kuptime, sepse është rrugë gjatë dhe rrugë mundimshme protesta, është e tjere tjerë, por e kuptova që gjithkush që po mendonte për këtë çështje, kur ndjente entuziazmin në oborr, i duke vetja një hero i dytë, momentin që firmoste mandatin, lënjen e mandatit. Ne kemi ishte në atmosferë shumë të mirë. Ne kemi përpunuar sipas energjisë tonë. Por sipas energjisë të vërtetë dhe faktike është duhej bërë si një gjë ekstreme, radikale, sepse nuk ishte mbetur më asgjë tjetër për të bërë dhe besoj që rrugtimi do ta tregoj që ka qenë një gjë e dur. Atëherë ne këtë moment e kemi marrë dhe e kemi përpunuar sipas natyrës tonë të programit, kështu që e ndjekim. Mbledhja e Këshillit Kombëtar, forumit më të lartë të Partisë Demokratike, ka zgjatur pak minuta, dhe në fund të saj deputetët nisën firmosjen e deklaratës së dorëzimit të mandatit. No God! No God, please no! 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 No!
absolutisht. Po, më falë, po, a nuk keni frikë se po e shgënyet popullin me televizje? Se për shumë, i bi që ne ju votuam, oke, okay, thasht, ju kemi votuar, edhe ju shkoni dhe digjni mandatin. Nëse do t'ishte thjeshtësisht strategji e forumeve të mbyllura, duhet ta mund ta bënim këtë refleksion, ajo duhej apo jo, por pas një muaj ecje të përditshme të mbasditeve në gjithë për mua për shembull, në gjithë Tiranën, ai sa kam mundur ishte e pritshme normal dhe ishte e kërkuar nga njerëzit. Ishte e kërkuar si masë ekstreme sepse po shikoj qartazë që nuk i përfaqësoje dot njerëzit për sa kohë nuk bëje as minimale në ndryshimin dot. Do me thënë, jeta parlamentare u këthyje në një majorantë se kishtë dhe në dorë absolutisht çdo gjë, pjesa jonë pasaj ishte, kishim drejtën e fjales, po e disi është kjo e drejta e fjales në përfundim, unë e përmënd këtë shembul edhe zduat bëhem përsërit, se po vërtet kemi në betur aty. Dikush humbi gjyqin, shkallën e parë, edhe doli jashtë avokati, edhe i tha klientit vetë. Miku im tha, kemi tha lajmin e keq tha, po kemi një akoma më të mirë. Ti tha, e humbe gjyqin, tha, në shkallë të parë. Por, i tha, por, ke fituar drejtën për të ankuar. Shtë drejtë e madhe. Që të humbësh prapë. Fjala, nëse nuk prodhon diçka në politikë, e kthen një organizatë politike në një organizatë jo qeveritare. Asnjëherë, dhe kur s'kam qënë në parlament, nuk e kam pranuar dot që një parti politike të kthehet në një OJF. Dhe mendoj që kjo është një nga veprimet që tregon që nëse jemi parlament, duhet drejtit të hajtën, sigurisht, ne nuk jemi majoranca, ne ishim opozita, në minorancë, po diku duhet ketë një moment në cilin mund të ndryshojmë diçka në emër të atyre që përfaqësojmë. Dhe nuk në ka ndodhur dot asë një herë që kemi thënë diçka në një ligj caktuar, kemi thënë diçka për taksën, kemi thënë diçka për kriteret e varfërisë, asistencës sociale. Një herë të vetë me Ermal nuk arritëm dot me këtë majorancë që të ndryshonim gjën më të vogël. Dhe tani vendi është në jo, tani e bëm që situata të vi drejt nesh dhe tashmë gjithë projektorët i kemi çuar drejt vetes edhe drejt një aksioni i cili majorancën e ka lënë krejtësisht pa fjalë. Po mirë tash juve çfarë do bëni do çdo javë do dilni çdo ditë çdo javë se bëni çdo javë bëni dhe kështu surpriza, dilni kështu palajmëru. Jo, ne nuk bëjmë surpriza, ne i lajmërojmë më përpara protestat për hir të vërtetës, por ajo që ishte surprizë, një nga surprizat e lajmërohet seanca ditën e njëjtë, sigurisht kundrejt parlamentit do të bëhet protesta. Mozi, Gramozi e çon ditën e martë që sa e bukur Mozi. Po, meqense jemi në emisionin tonë, e kupton? Kam bërë një personazh atë në portokalli Mozi. Ej, Zenun. Kështu që ata ndryshojnë ditën e parlamentit dhe ne ndryshojmë ditën e protestës për t'i treguar që nuk bëhet fjalë fare për përgatitjet se njerëzit janë gatshëm në çdo moment të dalin dhe të protestojnë dhe është një lëvizje natyrshme. Okej. Suksese, suksese. Kemi një ndërprerje shumë të shkurtër publicitare dhe kthehemi pas pak me Grida Tuma. Looking for something, some of them want to use you, some of them wanna get used by you, some of them wanna abuse you, some of them wanna be of you. Kjo është niveli më i lartë i Duart Rokitjes. E kemi. Kjo është kuisja. Jemi me miqë tanë Kaon, falendit Kaon, Bira Kaon, është një birë shqiptare që është sponsor, dhe Golden Eagle që je 5 lek për çdo familje në nevoj. 50 lek për çdo familje në nevoj, Golden Eagle, çdo kanaçe që hapet, shkon 50 lek për familjet në nevoj. Tashi, unë do bëj një pyetje që nuk e kam bërë asnjëherë. Ore, Luli, pse nuk vjen tek emisioni im? Sa mirë ta ka bërë normal. Ka ngel në subkoshiencë, ditë kohën. Është, ka një blokim subkoshiencë a ime. Unë duhet të them që... Jemi hapur për çdo... Po këtë këtë në gjithë është.
Nëse nuk ngjitet. Po jemi hapur, e kjo është për tabela, është për kryetarën e opozitës, që jemi hapur për çdo kohë kur të duash, e kemi hapur dyqanin të emisionit. Tani, si është kjo puna? Them të jetë, u vura i qikë në siklet, unë, do shë adha i, po, kur ishte protesta edhe gjithë, do me thënë, Basha ishte në krye, gjithë rrisnin, Berisha, Berisha, si është kjo puna tani, gjithë, a i shkoj derë më derë, qytet më qytet, imblodhe njëzit, gjithë prapë thresin Berishën. Ti të gjonë vetëm e një veshë, më njëre. Jo, me dy sytë mbalë, në veshë i kisha, të dy sytë në be... Nga trova. Ka fajn Basha, apo kanë fajn njerëzit që nuk i ndajt shpirti nga doktori? Po këtu duhet ndajnë fajn, këtu duhet ndajnë meritat, dhe meritat i kanë të dy dashi. Meritat, pa diskutim, Berisha dhe Basha janë figura... Njëri është lideri historik i Partisë Demokratike, dhe a i ka thënë në çdo moment... Nuk heq dorë nga qenurit Sali Berisha, sigurisht që Basha është kryetari i Partisë Demokratike dhe është në rrugëtimin e tij për të formësuar në të ardhmen edhe më shumë. Kur do mbaroj ky formësimi? Ti vet tani se çajm të rënd që ke. Kjo është tani një pyetësor. Që ne e kemi përgatitur me shumë dashuri dhe me një vizion. Ne po shpallim një vizion që Grida të bëhet kryeministrja e parë shqiptare. Ti tani. Amen. Tani, për para se unë nuk do të pyesja, do të bësh apo s'do të bësh, se për ne s'ka rëndësi, do të bësh se ne e shpallëm, po e çum sinjalin. Sinjali u dërgua, gjërat po lëvizin dhe do të cilin ty në krye të vëndit. Tani, që të bëhemi neve të qartë, duhet të dim disa pyetje objektive, do me thënë në përgjigje objektive. Nëse ti do ishe kryeministre, a do shkoje me brekushe dhe atlete në samitin e Europian? Shiko, po edhe po të shkoje, do më shkonin më shumë. Okay. Nëse do ishe kryeministre, a do bëje foto nudo në plazh për nudist? Larg qoftë, ja. Larg qoftë. Nëse do ishe kryeministre, a do ta shaje ish kryeministrin artist rumpalla? Do kisha harruar plotësisht. Nëse do ishe kryeministre, si do reagoje nëse dikush nga opozita do të qëllonte ty me boj në fytyrë në një seancë planetare? Planetare. Po asgjë s'do bëja, po e sigurt është që nuk do të ketë kur shans njëri të më kundër përgjigjet mua, sepse bëhem vulgare me këdo. Nuk ndodhë kur. Unë edhe kur mi janë drejtuar në moment personal, në gjëra personale, kam heshtur dhe për veta një omën për tjerët. Nëse do ishe kryeministre, si do reagoje nëse protestuesit do të të thyenin kërpudhën? Së pari e kërpudha... Duhet mirë kuptojnë të gjitha ta që shikojnë estetikisht, që ka qënë një gjë artistike, ajo ka pasur një problem të parë, Ermali. Ishte kërpudha Karlit, ajo. Mos më ndërprit që të arritan parë logikën, se vetëm të bësh qeshë është do me dhe. Po të kujtohet, në filles, ajo kërpudha gati-gati ishte një ndasi komtare. Kur erdhi Rama, hoqi bërica regullime për para kryeministrisë, vuri dhe kërpudhën aty, që në fakt është një metaforë me të dyja gjërat. Kërpudha është dhe helmusa her pasere. Unë nuk e kuptoj sepse pse i pëlqeu kërpudha. Kërpudha të qonë të shef alucinacione në Amsterdam. Po, kur ha ato kërpudha, ti e këshu... Por... Shqipëria nuk duhet parë me sytë të alucinantit, duhet parë me sytë të realitetit vetë dhe ke detyrë si kryeministër të shohësh ashtu, se po ti jesh artist, bëj çfarë duash, do me thënë. Por mbi të gjitha pati një problem ajo kërpudha, se ishte duke të reguar ne, unë, jam aji që ditë bëj estetik, ditë bëj vepër arti, ju jeni ata që herë pasere i ka quajtur çeçenët edhe në mënyrën më të shumtuar të mundshme për të reguar që si jeni estetik dhe bëri këtë gati me ndasi kombëtare. Tani, është, do me po legjitimon
gestin e thyrjes, aktin e thyrjes kërputës? Jo, jo, unë ditë të them këto, që ka dy kategori njerëzish në udhëheqësi, apo në marje vendimesh. Një palë, e cila I bashkon njerëzit dhe I thret drejt një gjoje pozitive të gjithë bashkë, se kurje kryeministër nuk e më kryetar partije, nuk përfaqëson më asrin lindjen as Partinë Socialiste, e kryeministër, dhe kjo palë e njerëzve që përbashkon, parandalon çdo element I cilët çon agresivitet dhe në simbolika të cilat në fakt në një farë mënyre mund t'i parashikosh që mund shkojnë deri aty. Parandalusi është udhëheqës I madh. Po ai që bën postum post dramës, ky nuk është udhëheqës. Ky nuk është as manager, ky është as administrator, ky nuk është as ushtar, as general, as oficer, ky është një dështak, absolutisht. Na vjen një përgjigje që si ste përgjigje tamam, po Së pëlqeu ty se... Jo, po nuk ma the, qa do bëje në qovë se do të të thyenin kërpudhen. Unë do bëja fare kërpudha, më pëse më nuk është... Po, Mimi, qa do bëje kërmilin, qovë se do bëje... Dishka do e bëje ti? Nese, nëse do ishe kërmilin. Shiko, qa do bëja? Unë mendoj që ka shumë veprat vogla, skulpturat vogla të artistëve shqiptarë, të cilat edhe fare pa shpenzuar asgjë, mjafton që të zbukuronin qendrën e Tiranës, unë jam e bindur që artistët shqiptarë do t'i jepnin, si vepra që vinë që nga rilindja shqiptare, për shumë, e deri sot. Ta shi se unë thash kërpudhen. Qërën të kërpudha, lule, pëmë. Leon thash kërpudhen. Po, në qëfë se do vinë të dikush, ta shi të thujen të kryeministrin me shtiz. Të thujen të derën. Nuk thujet kryeministria me shtiz. Po, mimi mirë, me hesht. As me hesht, as me prazmore. Nuk thujet kryeministria me ato. Ora, do të thujen I derën, që do bëje me derën? Nuk thujet pra. Edhe njerë, do të thujen I derën? Në qovë se do vinin të thujen I derën e kryeministrisë tënde. Qëfar do bëje? E sigur tërë që nuk do shkoja në Vlorë. As do bëja një anti-meeting, as do shkoja në Lushnjë kur kishte protest, Për të hikur nga aty nuk do ikja. Për të thonë në protestuesve që hajdeni sa më afër dhe të regojeni agresivitetin këtu duke e hapur kordonin e policëve, nuk do të bëja. Taftoj popullin tim në agresivitet për të thonë që është I keq, nuk do të bëja kur. Ok. Nëse do ishe kryeministri... Qarë ke që jemi mërzitur jesë, kuptojnë? Jo, mi jo, po... Se s'pëlqenë përgjigje seriose. S'pëlqenë të adi që po e shfrizon këtë për të bërë... Po të bërë, kjo është mjeshtria ime, ti bëjtë tënda, ne? E di, po bëm fushat. Nëse do ishe kryeministre, a do të mbaje pushtetin edhe... Po kushtë të aty që të thuash nëse do t'ishe për... Po jo, mi jo, e thash unë, nëse do ishe kryeministre, a do të mbaje pushtetin edhe nëse gjithë opozita do të firmoste dorëheqjen e mandatit? Ja, absolutisht ja. Absolutisht, ja. Do e lije. Dhe t'jesht I sigurt që duke e lën mandatin, do siguroja që do isha më gjatë në politik, duke e lën pushtetin, siguron që e më gjatë në politik. Nëse do ishe kryeministja, do e përdorje termin kazan për median? Kazan për median? Ja, absolutisht. Pa diskutim që do të bëja përpjekjen time për të bërë një lloj rregullimi, se ju e dini shumë mirë që ka shumë lajme të cilat janë pa vërteta, të cilat shiten të vërteta, dhe kjo I bën dëm edhe njëtë dhe njerëzve edhe në perceptimin e përgjithshëm, por me ajë sa të mundesha pacunuar lirine, po të shash kazan media, në është tregosh inferioritet. Shio, Ermal, kur ke gjithë pushtetet e mundshme, është e pa imaginushme të shash. Unë nuk e di t'jesh ka që I pushtetshëm, t'jesh ka që I pushtetshëm, dhe të t'vi nga brënda sërish të shash, është e pa imaginushme. Kur je ka që I pushtetshëm, e gjithë shka që të vjenë, është të japësh, sepse I ketë gjitha. A, be a giver. Është pa mundur. Nëse do ishe kryeministre, a do bëje një spot e zhveshur në dush për emisionin Zing Mermali? Kur e kam parë atë spotin, Po? Kur e kam parë atë spotin, kam thënë, të lumë të rmalë se më të shumëtuar se kaj së nëzirje të. Okej, Grita, për kryeministre. Por... Po ti e bërë e për të bukur. Po, ne nuk do të dalë me kaj. Ti unise nga qëllimi pozitiv. Po, pa tjetër, dhe ka dalë shumë mirë. Do në flera hatë, ka dalë shumë mirë. Ne, pytëm dhe popullin, që a me ndonë që ose ti do bëhesh kryeministre. E ke bërë me hatër apo pa hatër? Jo, dojnë e vërtet. Ja si përgjigjen njerëzit për gritën. Kush është kjo?
Kjo është Grida Duma. Do e votonit si kryeministre? Do të më duhej një projekt i Gridës që ta votoja ose jo? Gridën do e votonit si kryeministre? Për zotin mund përqes si një. Në shiaksit i kena qef që t'jen femna kryeministre vla. Si që i sa tham, pëse më t'voti femi kryeministre vla? Asi gjo nuk ka. Ndo është, se ti. Dhe votonit Gridën si kryeministre? Mendon. Pa tjetër si kryeministre dhe si zonë, shumë e mirë. A shikon Gridën? Të votoj, votoj, pëse jo. Ju si mendoni, është apo së shedinjë? Nuk e ndjekë shumë politikë. Do e votonit si kryeministre? No, nuk është prapë. Po, është sa e bukur, ashtu do e drejtoj dhe mendi. Po, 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 po. Sigurisht. Po. Më shumë ishin po, kështu që Grida, ke një shans. Sondazhe të regojnë që Grida dhe ishin kryeministre. Imagino të ashtë, kër bësht i kryeministre, do thosh që Ermali ka shpalli pari. Edhe do vi shtu në një tjetër, do vi garda i erë, do kontrolloj këto. Këshu ndodhi? Po, këshu ndodhi, gjithmonë. Ministrat dhe presidentat. Shiko, këto protestat, a mendon se mund të ishin organizu qikë më mjese? Duket sikur diçka nuk shkon, duket sikur të bëhet nami, pastaj thjesht shuhet si flaka e një qiriu të plagosur nga koha. Këshu ku këtu ku jeton ti, me këtë jetën që bën ti, qa jetë? Si qa jetë? Tu, shi qa jetë? Jeta me fustan, jeta! Ti nuk je normal. Ti nuk gjykon normal. Se do më shumë, e? Ta shi, po mi më mje, ja, shkun protestusit, e thynë dhe derën. U futën dhe brënda. Qa mund bëjnë protestusit ku futën brënda? Të kanë ngelur filmi ke seria parë. Ti s'po ndi që i fare, dhe. Protestusit po dalin, gjdo javë, më shumë se gjdo javë, dhe nuk është më qështë të ke dera. Êshtë dhe në rrugë, është edhe të parlamenti, është shumë të ebër se sa të ke dera, dhe. Unë mendoj që Shqipëria në këtë momente po përjeton, për te i shakas ton, ose knajsis ton për të bërë shaka, po përjeton një moment të rëndësishëm dhe duhet parë me rëndësinë e vetë, me gjithë dyshimin që ka sot në të gjithë... Do t'a hidhni? Shqipërinë, jo, klasa politike shqiptare. Po pse nuk ju durohet ju sa të vinë zgjedhjet? Kjo është një moment i rëndësishëm dhe duhet parë si një moment i rëndësishëm. Jo, pse nuk durohet sa të vinë zgjedhjet? Pse nuk... Apo mos keni frikë se mos fiton prapaj? Jo, nuk ka lidhje aty. Ne do shkojmë drejt zgjedhjeve me standardin e zgjedhjeve, që të zgjedhin shqiptarët. Në qofse më thua që po përpiqemi kot se shqiptarët nuk duhet të zgjedhin, atëherë kjo është zgjedhja jote. Por ne po shkojmë drejt zgjedhjeve që shqiptarët të zgjedhin dhe kjo thot fare se do fitoj Partia Demokratike. Megjithëse un po ta kërkoj mbështetjen, a do fitoj Partia Demokratike në sallën tonë, jam e sigurt që do ta marr. Por do ta marr. Por. Mund tash. Mos i beso këta. Mos i beso se këta janë të shitur. Këta janë të shitur. Këta këshu bëjnë dhe për Amën, këshu bëjnë dhe për Monikën, këshu bëjnë dhe për ty, këshu bëjnë dhe për doktorin, etjerë. E lem fare këtë politikën se si kur mërzit audienca. Nëse është mërzit u rejtë pa diskutim. Ka rënë audienca me 0.5. Ata lem pak... Do më thua është vërtetën pësaj kur qaj me audienca. Jo, unë ju uroj shumë suksese me protestën. Edhe... Protesta në vetë vete është sukses. Jo, pa dyshim, përdesa u bë faktor normal që elementi sukses do në faktori sukses, rezultati sukses. Nuk e di, kur jam i pas sigur që ofë këti, edhe mje pilo energjie. Jam siguri, jam me besim. Ashtë që mu t'ja dalësh. Ashtë shumë interesante. Ashtë body language. Kërkoj aprovimin e orkesës e këta kur jam funksin, dën, duke cikur kemi thënë e gjithë mirë. Nese, stop politikës. Ose të balancojnë ty kur jam fut kotë. Po. Po, kjo është. Tani, po plasë mje për femrën, se ti je një përfajsuese e denje femrës, një sukses, edhe me 8 marsin, tani, se është java dhe java 8 marsit. Desha, si mund të ndikojmë neve që të ndikohet sensibilizimi kundër dhunës ndaj femrës? Qa mund të bëjmë më shumë, përshumë, se mos duhet një qikë dënime më të rënda. E, po, kësë është sensibilizim, pëstaj. Se po tishtë e për sensibilizim, ishim dyndur gjithë të ty, të vinim ty në kryet një ojo foje, se sensibilizon ambientin ti... Si t'ja mbulim mëndje këti populli,
se ky popull është komplet popull maskullor, që jeta e një femre është po aq e rëndësishme sa edhe jeta e një maskulli. Jo, unë gjëja e parë që do të them normal është jo, nuk është një popull thjeshtësisht dhe vetëm maskullor. Unë mendoj që duke qenë se kemi shkuar poshtë në disa vlera, problemet e varfërisë, problemet e ekonomisë, kemi shkuar keq. Pastaj ajo që prevalon, ajo që mbi jeton nga kjo është dhuna. Dhe kush është më i fortë fizikisht, ai e ushtron pastaj, ëh? Mm-hmm. Unë dua që ta shpëtojmë Shqipërinë nga kjo simbolika që themi sepse është popull maskullor. Unë mendoj që atëherë kur ka qenë shumë patriarkal, kur vepronte kanuni, kur vepronin disa kode tjera, burrat shqiptar i kanë mbrojtur dhe kanë ditur të bëjnë proteksion të plot ndaj grave të veta. Nuk është ky problemi. Nuk është ky problemi. Për të tretët thua? Jo vetëm për të tretët. Jo vetëm për të tretët. Herman, unë e kam lexuar kodin edhe të kanunit, po donit ju laborist apo të veriut, dhe në të gjitha kodet morale të shqiptare, domethënë gruaja konsiderohet një aset i rëndësishëm dhe etj, se s'dua pastaj ta vazhdoj këto me. Nuk është vetëm por sot duhet pranojmë një gjë të madhe, që e gjithë gjendja e shoqërisë shqiptare është një gjendje disi të smur, do të thoja kështu. Nuk është çështje thjeshtësisht e burrit, nuk është çështje thjeshtësisht e djalit, nuk është çështje thjeshtësisht e gruaja, por në tërsinë e vet sot kemi pasiguri të madhe, kemi kombinuar kjo me varfrin, kombinuar kjo që s'ka absolutisht asnjë ligj që të paktën ta mbajë nga frika dhunusin, dalim sot tek një moment në cilën duket sikur e kemi kulturor. Jo, ka prevaluar pjesa më e keqe e kulturës, jo pjesa më e mirë e kulturës tonë, po si pasoj e mungesës së aplikimit ligjeve, si pasoj e varfërisë ekstreme. Akuma vazhdoj shikoj lart e poshtë këto akuzat në që femrat për shembull e kanë mendjen shkojnë në strip për 8 Mars, edhe i shajnë gjithë njerëzit pse marrin këto striperat për 8 Mars, ndërkohë që meshkujt mund shkojnë çdo ditë, edhe nuk i thotë gjë njerëj. Duhet i shik idiot si shembull, po e kam, domethënë, tek mendësia se për një gjë që femrat e bëjnë një herë në vit dhe meshkujt mund ta bëjnë çdo ditë, femrat qellohen me gur kurse meshkujt s'ka problem. Mirë, më ky është rasti që mund pranojmë që femrat gabojnë ndonjëherë, por meshkujt gabojnë shumë herë. Po. Se askush nuk i flet meshkujve që shkojnë, për shembull, gjysma orkestrës time. Gjysma orkestrës time është degeneruar. Po unë, për me që jemi ke java 8 Marsit për gjitha zonjat këtu, kam sjell një burr që bën striptease. Vjen Rihani! Ishte për 8 Marsin! Hey! Hajde Rihani, hajde t'japim duart rokide. Ky ishte Rihani, ishte balerini të TV Klanit, faleminderit shumë. Rihani! Ishte madh Rihani. Thank you! Ja, mi qatë keshë ka. Vjen burri huj, boj qik zhuzi në gjallë. Një pyetje kam se harrova me. Rihani është balerin, domethënë. Është balerin, profesionist. Një pyetje kam. Pse e bëni këtu? Pse degradoni profesionin? Jo, më e bëm për një kënaqësi shpirtërore për gjitha vajzat. Për gjitha vajzat këtu në sallë. Unë kam një pyetje shumë të rëndësishme që ti mendon që impresionon këto zonjat me këtë? Po, nuk e parashohim shpesh. Gjarjes.
Kam një pyetje, do ta bëja këtë pyetje që në fillim të emisionit, po tani pasaj. Luli, pse nuk vjen në emisionin? Çaj që mesi. Ora pse nuk vjen, më çka kishe kalla, unë se kuptoj. Reflekto vetëm, çiko e gabimin të vetja. Bëllë në njerë serios, Elena, më qesh kodë në kodë. Në regu. Kam një pyetje tjetër që më therë si, më therë në zemër, si thika e pa bes e një miku që pa pritur bëhet armik. Shkëmbi kavajës, është në durës apo në kavaj? është shumë interesant, e? Ka informacion për këtë? E të mërë shumë... Qa e kap? Imaginoj, Dani, ti ke... Unë që mendoj që janë Kalamaj dhe Amit dhe marrin bjemrin tënë dhe të mërshme është. Që i njajnë asaj dhe jo të... Në fakt është e mrekullushme. është të mërshme. Jo, është e mrekullushme. është fantastike. është të mërshme, këtan. Ku është Shkëmbi Kavajës? Durrës pra Durrës. Po pse i thonë Shkëmbi Kavajës? Po se janë... Se Kavajësit janë shpirtgjër. Edhe ja kanë dhënë Shkëmbin. Sigurisht. Ose sepse duan ngrerë një përmendore. Po, po si ka mundësimi se je dhe dursake? Dursione, thuet, apo dursiane, dursake, dursake. Je dhe dursake, si ka mundësimi që vazhdojnë akoma kjo zhvatja e shqiptarve të Kosovës në Durrës? Po, ti jesh nga Librazhdi, e merë akullore për 2.000 lek, dë vjetra. Po, ti jesh nga Gjilani, e merë për 7 eurot, një të nga akullore. Se shkjo brash, kjo politika e këti që merë ti në emision, që e qënë turist. E qënë kosovare turist. Po ti, me gjithë hiret e tua, me gjithë aftësit e tua, po bëre, po unë sensibilizove ti dhe bëre luajt e një ditë turistin, edhe të shkosh të bërë si turist kosovare, ndi? Si flatë, bëj një aksent kosovare, bëndot? Ani bre, qke na? Ani bol, mirë, vlaznit, kosovar, ne kemi marrë, Egzoni është nga Kosova, nga Gjakova, hello. Hello. Egzoni është kameramani jonë, nga Gjakova, e përmëndim njërën tre emisione, se na paguan. Punon pa lekë. Ti e shqita përmëndim. Shqiva brande, këtë shundodh. E kanë fajnë dursaket, apo e ka fajnë shteti? Kur nuk ditë të marrësh, do japësh, si e këzone. E kanë fajnë dursaket, apo kosovarët? E me ka fajnë strategia, i quen turist, po të them. I quen turist, më kosovarët që vinë. Pra, për dhe për të e ka fajnë shteti, do me thënë. Shqiva, treqaregun e gjërave ka fajnë shteti, sepse i bon regullat e lojës, pa diskutim, se kështu fillon në edukimi. Ta thashën punën atë pytjem se zvjen basha, apo... Ore, pëse zvjen a i me gjithë men? Pëse nuk vjen këtu këtë ke emision një? Qa kujton a i se mund të bëjon? Nese, për jetën familjarë do flasim tani. Jetën familjarë? Po, si e ke marrë dhënë me djalin? Unë mendoj të mirë. Po, a i qa mendon? A i qa mendon? Qa mendon që mendon a i? Është ta që zhuar sa të më bëjt mendoj që a i mendon mirë. Okej. Keni menduar të jetoni ja shtetit? Më parë, jo tani. Tani do bësh kriminist, e këtoha. Po djali do shkollohet në Havard, apo këtu tek... Këtu është djali akoma. Djali do studioj këtu, apo do studioj jashtë? Tani, nëse... Nëse ti bësh kriministre, do studioj këtu, se s'ka lezet. Se s'ka lezet, o? Të qojmë të ardhmen për lezet e ke fjallën ti. Unë që tani po mendoj dhe me thënë ku ta qoj djalin jashtë. Edhe në kopërsh, në qo se ka në i kopërsh. Jo, jo, larkë qoft, ja. Edhe në kopërsh se nuk ka... Shiko, unë jam me logikën që deri në gjimnaz, që është edhe pjesa adoleshensës, duhet që fëmijët të marrin shumë të tepër nga modeli jon, i brëndshëm, jon i vetë, se sa thjeshtësisht të marrin një edukim formal në për shkolla dhe kjo është Kjo është e zëvëndësushme në një farë mënyre. Ne mund të shkojmë edhe me logikën që duhet mësosh gjithjetën edhe të mos ndalosh fare së shkuarit në fakultete e në universitete. Jo, pa dyshim që në qofë se nuk po përmirësosh. Por ajo që nuk ndryshon brënda është që derin moshën 16-17 të ndjesh mirë, të ndjesh njeri, të ndjesh i ke të njerëzit e tu afer dhe kur nuk i aq mirë, ti kesh po aq afer dhe të të sigurojnë për këta. Ashtu është, po një shoku im për shumë që e ka djalin 4 vjeç edhe thot A që i lodur është nga fëmijët, sa thotë, por si nuk kanë bëna i kopër shumë, ta lesh minja 6 muja, ta marsh, e qo 4 vjeqe, merë 5. Ka plot momente që ndodhë, që ndodhemi. E bukur, ta mendojmë i kopër shtë tjilë, ose në i shkollë të tjilë, ta lesh minjën për shumë, do vitët marrë nga qershori. E shgalat e mave, me këto loj kafshës që janë bindër. Por,
Ti mirë e bën që e çon në përmend, po po ta provosh domethënë do qash. Po. Çupas gjasht. Po unë s'e them për veten time se gjasht. Sa gjasht. Orë është ditës. Nuk e them për veten time, mi se mbi ky roboti këtu në kokë pasaj. Ah, mi grida. Është vërtet që ti merr bukë me vete? Po shkon. Po është vërtet. E mbështet në gazet? E vërtet. E mbështet në gazet, edhe të lagët gazeta nga djathi. Se njerëzve, domethënë disa e morën shumë mirë, disa nuk e kuptonin, kujtonin se ishte çështja që ke apo s'ke 2000 lekë të vjetra për të bler një sanduiç, e kupton? Po nuk është kjo çështja, çështja është që un prindit i kam prej 20 vitesh tashmë në ikon emigrant në New York. Edhe i më mos sa herë që më dëgjon në telefon apo e dëgjoj thot, "Ma merre bukur me vete, se si e bën ti, nuk e bën askush, e ke me vete dhe në çantë një moment dhe në stomaku, hap pak etj." Nuk është çështja se s'kemi për të bler një sanduiç, është çështja që ta bësh pak vetë dhe të kesh edukatën që mos ta shkatërrosh stomakun sepse s'ke ku han atë moment, sepse të del një gjë tjetër dhe ti s'mund t'ulesh, nuk ke mundësi të hash drekt. Po me çfarë? Me çfarë merr për shembull? Me çfarë marr? Fare thjesht. Bukë, unë përdor bukë të zezë, jo bukë të bardhë. Mm-hmm. Vaj ulliri ose nga jo Philadelphia së përdor gjalpi. Pa. Pak djathë të bardhë, vez të zier, ose thjeshtisht një fetë domate, okay. Për sëri pak djathë, edhe është për stomakun perfekte, kur e ke gjatë gjithë. Dhe keni një trupë si Grita Duma. Kaq. Imagino tani Grita Dumën që hamë gjithë drejt dark pizza. Si mund t'ishte? Po imagino Grita Dumën që shpërndan pizza me motor. Imagjino të porosisësh i pizza dhe të vi Grita Duma, thotë... Është e pa imagjinushme? Po, keni këtë. Por ne kemi bërë këtë që ndiqeni, se kanë lytë menësh njerëzit. Alo, përshëndetje. Pizzeria Kleti, me çfarë mund të shërbejmë? Pizza capricciosa, po pse capricciosa? Po, jo, thash se më zoje katërshtinën, për shembull. Kjo e keni fare në rregull, ne mund të shërbejmë çdo pizzë që ju doni, po edhe njëherë çfarë pizzë doni? Capricciosa, i sigurt? Mirë, faleminderit. Për 30 minuta një pizzë capricciosa apo jo? Faleminderit, faleminderit. Goza, një pizë katërshtinë të pallatit me shigjeta. Alo, përshëndetje, pizzeria Kleti, me çfarë mund t'ju shërbem? Capricciosa prap? Si pse? Je sigur që do capricciosa? Mirë, dy pizza capricciosa, po pse do dy? Po i sjellim kapriçoza, po, çështja është pse do dy. Kapa ngusht më duket. Po kapa ngusht, çfarë halli ke që se thua? Po pizzeri me pizzeri, po thashë se mos ke nevojë për mbështetje tjetër. Po patë nevojë për ndihmë, për mbushëllim psikologjik, mua më ke këtu, më merr prapë në telefon. Pizzat i ke gati për 30 minuta. Faleminderit. Goza, çfarë pizzash më ka mua kjo? Nuk e di, ë. Shiko, bëni 2 katërstinët, është e mirë katërstinët shumë. 2 katërstinët bëjnë, se. Përshëndetje, pizzeri Kleti, nëse mund t'ju shërbim? Prosciut me kërpudh? Prosciut me kërpudh, eh? Po, në fakt, me kë jeti se duke si pizzë që prosisim talë që janë me pëdën? Me kë je? Jo, po të pyes me kë parti politike je, po të them. Po si s'ka lidhje partia politike, është informacion i rëndësishëm për shërbimin tonë. Me PS-n? Okej, okay, pizza juaj është gati për 2 orë e gjysëm. Si pse ka shumë? Shiko, mos e bjerë më këti numri telefoni. He's got the cross on his back.
përshëndetje, si jeni? Ajo, ajo jam. Si kishën? Evo, tani që la mandatin, do bëjmë çdo punë. Shumë bukur. Të pëlqen kështu, a? Duhet ta bëjmë. Shumë bukur. Faleminderit dhe të bëft mirë. Faleminderit. Si jeni? Wow, vërtet? Si e çoni? Mirë. Juve? Mirë? Po si s'më flisni në telefon fare? Unë thash konfidojnë çik, më thuaj në një gjë më tepër. Tashi do flasim. Do më marrësh gjithmonë? Patjetër. Patjetër, ëh? Gëzuar të marrsin. Gëzuar. Gjithmirë. Si e? Ti je i socialisti, ëh? Po pse mos jesh? 2 orë gjysmë nuk u mërzit fare që tu vënë pica. Po në respekt për kundërshtarin kemi apo i çfarë? Po më bën të ndroj krah. Je në kohë urgjent ndro krah, protesto. Do të mirë, gjithë mirë. Me sa duket, nuk është punë për mua. Bravo, bravo. Ai shikoni. Tani që dihet jepje motorit i erë na befasove. Por këta mendje zit ose mendje ngushtët do thonë, e më mirë, po ngjeri pa punë, mo i pizza taksi do shpërndajmë, do i motor taksi e për pizza, do e këtë. Po shumë bukur ishte, u knaqem shumë atë ditë. Unë knaqem shumë e veten që kam profesion edhe bëj pjesë nga tek ata njerëz në politikë që po të dalin nga politika e kanë profesionin gjithmonë dhe politika ka vuajtur nga ata që po të heqësh nga politika s'din të bëjnë asgjë njëtë. Sa e bukur ishte kjo politika. Mirë, tani jemi gati për një pyetje me spec. Është një vajzë që është si spec dhe bën pyetje me spec. Okej. Okay. Zonë zotri, mirë prisni Kevina! Çfarë ndodh gjithmonë sa herë? Ai shef mi çaj jetë bëj. Ai shef. Unë e di. Jetë, kjo është jetë. Jetë a funit. Ktheu këte jetë, ktheu ande jetë, ktheu këte jetë. Jetë, jetë, jetë. Jetë, jetë, jetë. Hë jeta. Qofsh me herë. Atëherë jeta. Janë ta që të flasin shumë, po jeta qa bëndi jeta. Unë jam një ndër ato. Atëherë, cili deputet ka gjuajtur më pa takt dhe si? Zero, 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 zero. Askush, askush. S'ka mundësi e Grida. Po s'ka e skush, fare. Po nuk kam mundësi e Grida, pse na e shkatrove emisionin këshu. Na thuaj një emër, tashi, ose thuaj inicialet. Zero, askush. Se gjembet. E, R. A, jo. Nuk pas ka e një shans. Ok, faleminderit. Faleminderit. Faleminderit shumë. Kevina, faleminderit. Kevina, mi pas. Jemi gati për pyetjet nga Facebooku. Pyetje, pyetje nga Facebooku, pyetje, pyetje nga Facebooku. Janë njerëz vërteta që kanë pyetur dhe ne kemi zgjedhur sigurisht ato që janë pyetjet më gallat. Spiro Gjavo thot, Grida, o yll bote, ju thaf dora gjithë dursit që nuk të votojë ty si kryetare. Çfarë pyetje është kjo? Nuk është pyetje, është gallat. Galat. Spirot, përshëndes. Është një Niko i 99-ës. Një qofë se Rama do të propozonte për kryeministre. Edhe ky. A do kthehej me Partinë Socialiste? Jo, kur. Kur? Asnjëherë. Si dihet? Jo, më i dihet shumë mirë, se unë jam me përgjegjshme për fjalët që them sot edhe mund të riktheheni edhe pas 10 vitesh dhe të shikoni që i qëndroj totalisht. Po, po. Kë emision do dali në YouTube, që që do e kemi. Do e kemi, po. Meri Kasa, thot, pse del gjithmonë me nerva në foto ose në televizor, si kur je me nerva? Meri nuk është gjithmonë fajim, është pasqyra për balë atyra. Okay. Tiku Berat, thot, që do bënte PD-ja pa ty? Asi gjo, fa. Se gjithë janë zëvëndësushëm, po unë besoj të këroli individit edhe brënda gjdo partije politike,
Po të gjithë jemi të zëvëndësushëm, normal, pa diskutim. Ku i rrenë mundja që është i pas zëvëndësushëm, është një naiv i madh që mos them gjë tjetër. Okej. Çfarë avokado përdor thotë Eugent Kola, të zeza apo jeshile? Asnjëron. Avokado është i mirë, Rita. E di. Dhe këto zezat janë më të mira. Ndonjëherë jeshile, ndonjëherë. Po. Ana Jorgji thotë, cili ka qenë qëllimi që je fut politikës? Dhe a ke realizuar qëllimin? Erdhi natyrshëm, nuk ishte një qëllim në vetvete, po besoj që u bashkua bashk aftësia për të folur dhe për të qenë i pranueshëm publik dhe e pranueshme në publik me faktin e formimit tim që ishte ekonomi, sociologji dhe 15 vite në auditore si pedagoge, çon drejt kësaj rruge, unë besoj që në politik, sidomos në fillesat e politikës pas 90-s shqiptare, ka qenë gjë e mirë që një pjesë e madhe kanë qenë akademik. Okay. Besoj që ka qenë e natyrshme. Këtë janë shumë shkurtër, si përgjigje. Kapo Flori thotë, çfarë mendon për Spiro Palin? Vajzë dedikuar. E dedikuar? Po. Okay. Altin Kola thotë, çfarë do bësh tani pa rrogën e deputetes? Do shkoj në fakultet prapë. Do fillosh të japësh mësim aty? Drini G thotë, a ka diçka që të pëlqen tek Edi Rama? Kujdes. Që tenton me veshjet, po. Tenton me veshjet. Po. I qaset rinis nëpërmjet trendit. Mbetet në tentativ, do po thua. Tenton. Është një njerëz i çuditshëm që pyet, pse diela është kaq të afër me të hënën dhe e hëna është aq larg me të dielën? Pse diela është kaq afër me të hënën? E hëna është kaq larg me të dielën. Këtë se shpjegoj do të asnjërt ndoka. Nuk do të përpiqem, nuk arrit do ta zëvendësoj nart ndokën te kjo. Dhe i fundit është Albert Marku, thotë, kur u bë protesta, thotë, a u shtyve me policët? E ka si shtyve, Unë kam shkuar afër kordonit policëve sa herë që fillon protesta, nuk kam bërë shumë foto aty për të treguar që jam njeri që afrohem të policët apo për të bërë show për këtë, po kam shumë knajsi kur shikoj ato gocat police ose vajzat police me atë kapelen që derisa i afrohen që ndrojnë seriozisht, pastaj kur unë i busjesht luajn dhe syrin, është e bukur shumë. Çfarë do bëjnë ato shketat? Ashtu ë? Tu është çfarë do bëjnë ato? Imagjino ti tash me ato gocat police tu ka për flokësh. Shiko. Do ishte mëkat i madh do ishte. Këto ishin pyetjet nga Facebooku! Edhe një reminder i fundit, një kujtesë e fundit për Lulzim Bashën, jemi hapur, e kemi marketin hapur. Për çdo moment që të duash na shfrytëzosh, do të nxjerrim shumë mirë, shumë bukur, vetëm hajde. Ose la lejë këshu. Okej. Grita, nes mund të të lëmë ty të ikim pa luajtur. Kemi një loj me gaz lotësielës. E e mësuar dhe një tani, i kemi bërë gjithë trajnime. Po në fakt nuk ishtë loj me gaz lotësielës, është me bomba për vërteti. Është një bombë, por jo me eksploziv, kur shpërthen me ujë. Do t'a shpjegoj tani. Jemi gati për lojën shpërthe bombën! Dhe ja ku jemi me lojën shpërthe bombën! Është një lojë e re. Jemi frymzuar nga protestat. Jemi frymzuar nga protestat kur të plas ajo... Ti e frymzuar nga ekrani, se ne jemi, ne jemi vaksinuar nga aty. Kemi fitu imunitet. Ju ndjekim. Dhe do në ndishni? Loja shumë e thjeshtë. Ne do themi nga një fjalë, njërë unë njërë ti,
fjalë të cilat kanë lidhje me njëri tjetrin, me njëra tjetrën. Pra, okay. Nëse un them, për shembull, bomb, ti thua kapsol, nëse thua kapsol, un them fishek zjarr, etj, fishek zjarr vit i ri, vit i ri gjeli detit. Domethën, fjalët duhet të kenë lidhje. Në momentin që un e them fjalën, ta kaloj ty bombën. Okay. Në momentin që thua ti fjalën, ma kalon un bombën dhe sipas një minutazhi të papërcaktuar në një moment që ne nuk e dim. Pra bomba... nuk varet nga inteligjenca jon. No. Fare, ajo të thjesht për thënë. Thjesht kujt i ngec bomba në dorë. Çega si qeveria. Po. Bomba shpërthen dhe na bën qull. Na lag. Ai që laget hum një pik. Do ta bëjmë këtë derisa të bëhemi qull. Sa herë shpërthen? Jo, shpërthen disa herë, kështu që. Unë jam zeza. Pa marru këtu. Nuk do duket. Nuk ikën njerëj. Atëherë, jemi gati? Jemi. Ta ndez. Po pra, po, nuk varet nga inteligjenca e ime, do me thonë. Edhe nga njerë duhet kesh fati në budolajt. Stresi ndo njerë, pra presioni ndo njerë, i bën njerëzit mendojnë më mirë, po disa njerëz i bëjnë të mendojnë që më keqë ose mos mendojnë fare. Atëherë, fillojnë, 3, 2, 1, barë. Lulishta. Parlamenti. Vë, deputet. Foltore. Basha. Ha, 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 Okay. 1-0 për Gritën. Po ti du të thush, pasaj të ma lesh në dorë. Atëre, fillem dhe njerë. Shalë. Olimpia. Këngëtare. Oh! E jo të ishte prapë. Sa shpejt plasi. Go Grida. Okay, 2-0. 2-0. Fillojmë. Gati? Viz! Pull! Gjell! Pull, prap! Jo, nuk më të thush dyre kjetën fjallë! Pse? O, nuk më të thush! No! Nuk ishte drejt! Më tha dyre kjetën fjallë! E që e të për e bëjmë tre... Po të bëjmë të një... Po së shvita gjellave sotë, të pullave! Do të kapi ti, se lam nëmë të që kam emision ti! Ta bëjmë të një, edhe ikëm. Po që të rish? Ku të lozi pasaj? Atëhere, qora hape? Këmbë. Duar. Duar! Lartë. Lartë? Duar të lartë. Duar të lartë, më e kisha. Që të bëjmë se... Kam respekt për zonjat, se kjo nuk funksionon kështu. Duart, lartë. Shumë bukur, duart, lartë, tërmalë. Po mund të apusha dhe nge... Do me thënë dorëzo, është ideja. Ke këmbët, lartë, dhe mund, po në gjanë keqë. Grida, unë të fajderë shumë që ishte këtu me ne sot. Juroj suksese me protestën. Dhe të presim të vish kryeministre. Faleminderit juve. Faleminderit. Na të një sotë u Bekovë që jemi të shtu në ashme. Faleminderit.